Unë e dasha me dalë krejt jashtë politike, kështu nëse flasim për një fond caktum, nëse flasim për diçka ekonomike. Për shembull, ma herët që ishëm në korridor me këta mish, i pyeta një pyetje shumë thjesht tash, a e dini që nën kupton fjala ksak? Krajina Socialiste Autonome e Kosovës. Po, sigurisht. Krajina Socialiste Autonome e Kosovës. Para marrjes të autonomisë të Kosovës, Kosova kishte të gjitha atributet e shtetit, ishte edhe njësi federale. Në kodrë të asaj drejta, ajo kishte edhe fondin e vetë pensional invalidor. Edhe ju propozoj si moderator që në të ardhmen, taftonin në një kryetar sindikata të asaj kohë, taftonin kryetarën e fondit socialis që ka ekzistuar, i asaj edhe ata do të shpjegojnë ma mirë se ku është duka i fond. Sepse gjitha ato Ukrajina sot janë bërë Republika Shtetën veti, e kanë fondin e vetë veçantë për pension. Nëse flasim për pension, nëse flasim debate politika, dhe përdhezëm tjetër ka. Po, nëse më keni ftu për pensione, tash unë e pjavdo këtë propozim. Do thotë, në të ardhmen, të aftoni, dikon që është kompetent që është një mirë se që ka do. Ata që kanë qenë shefa në Krajinën Socialiste, dhima janë gjohë. Ti më rënë që na jemi dik, unë jam 70 vjeç, ka dole ti. Ka dole na, ka se njëri gjallë është. Unë e po të garantet të 80% sot rinisht Kosovës edhe populatës Kosovës nuk e din kësake që e rasisht koke juristja qëllove, nuk e din. Krajina Socialiste Autonome Kosovës që kishte fondin e vetë. Po, ata shefa zdim tashmo, zdi ku mi gjetë. Jo, gjine, që kanë emër dhe mund është me thirë, Dautja Shanice mund është me thirë për plot, që ka sekretari socialiste. Ndresës tu i prosë në për vetës.